صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. نعمت الله مشروسيت مشربرسيت باتشا ومشير الله qof në profetin e ndëruar të islamit, familjen e tij të pastër dhe shokët e tij të zgjedhur. Assalamu alaikum të gjithë xhamatit sot që jeni prezant këtu pranë nesh në ditën e dytë të zis për këtë muaj Muharremit për hir të Imam Husenit. Allahu xhaleshanuhu çdo xhamatli inshallah e shpërblen. Inshallah del Imam Huseni shëfat në ditën e gjykimit. Si që thmon, edhe sot, si ditë e dytë, po e nisim aty në vazhdimësi të pjesës e parë, pasi që kështë e nisur një konflikt nërmjes të njohur si pozitët e ngritën, si thmit e sahabëve, qashti halifati, kështu që Imam Huseni a.s. nuk e pa të arsyshme që të rinte i heshtur dhe të alinte islamin në durt e njerëzve të korruptum. Po sa ishte nisur gjatë drejtimit prej Mekës në Medinë në familjen e vetë, guvernatori i Medinës, Velid, që i kishin emru halifati me pashën nga Muavije, jeta ati ishte arë në përfundim, kështu që e kishte përgatit mirë terenin për birën e ti Jezidin, e kishte forcu ushtrin atë shumë, sa që të meri, friga, gjithë ishin hapë në gjitha trojet në viset arabe. Gjatë kohës halifatit të Muavijes në Irak, islami ishte shëndru në një ferë. Kishin marë njerëzit loj-loj drejtimesh. Po thua që suneti i Hazreti Muhammedit sallallahu alaihi wa alihi wasallam ishte shëndru në një katastrofë. Njerëzit ishin të lirë të bënin çdo gjë që u vinte në kokë sipas mendimeve të tyre, mas pasurive, mas epsheve, mirë po, të besuarit, besnik që ishin të Imam Aliut alaihi salam në atë kohë, shumë i sa ishin burgosur, vra, masakru, natë ko, kështu që kishin bet njërzit shumë të dopt, sa që nuk mëshin asë një fjalë me kundërshtu halifatit, ose guvernatorve, ose priseve të komunave atë ku kanë qenë që kishte vendosë Muavije. Shumë nga kryetarët e fiseve të Irakut ishin konbledhë njëherë në shumë vise, kishin vendosur që me pru një imam tjetër që e kishin pasë më të vërtet ato gjana nuk heci, nuk vazhdojnë më matë tradit që i kishtë lënë Muavije. Po thuje që Iraki ishë shëndru me një ferë. Njerëzit ishin jetë thuje se pa besim, vendosin që me shumë letra t'i shkruin imamit, sepse imamin atë ko kishte një respekt të madhë në njerëzit, sepse kishte lidhje familjare me profetin e shajtë sallallahu alaihi wasallam, ishte një biti. Kryetarët e fiseve në Irakut e pan të arsyshme që than i vetëmi Huseini është që mundët neve me na odhëzu me drejtim në lidhshmëri me Allahun Gjeleshanu.
vendosin dhe i qunë do letra dhe i shkrun vargje, pëthuja si poezi, aqë bukur, sa që Huseini a.s. fitoj një bingje se më të vërtet. Mirë, po Huseini a.s. u akthej letrën, në emën të Allahut, më shirusit, më shirëbërësit. Unë, tha Huseini, po ju përgjigjna letrave tua me këto fjallë. Pasi që ju keni vendosur, tha, që unë të vi dhe të bëhem imam i juj, unë po e shotë arsyshme si mbas fjallëve të tua që normal u duhet një udhëhec i drejt që ka lidhshmëri me Allahun xhaleshanuhu. Selam. Aleikum selam. Kur u kthej fjallën po tha, por njëherë që të mund t'i i vërtetoj këto premtimit si mbas letrave që ju janë. Unë po e shoh të arsyeshme se ta e dërgoj një nga familja ime që t'i vetëtoj gjanët, t'i u shoh se ku gjindeni dhe nëse marrë ndonjë përgjegje pozitive, unë së shpejti do të vi. Huseini a.s. e thiri kushërinë e vetë muslimin bjerin Akilit dhe u drejtua me këto fjalë. Tha, muslim vëlla, pasi që neve në alil, ehli bejti a.s. sakrificët që u bën gjatë gjithë kohës e historisë islamit, që nga profeti Muhammed sallallahu a.s. Aliu a.s. imam Hasani dhe që tash mbeta un e shota arsyshme që ta e shpetojmë islamin vetëm në këtë mënyrë. Tha duesh të u përgatitesh dhe të nisesh për në Kufë. Muslimi nuk kundështoi, se ishte, kishte një respekt shumë të madh ndaj imamit, çdo fjalë e tij e bënte si më thonë kabul. Muslimi vendosi që të përgatitet për udhtim në Kufë, shkoj në qadrën e vetë aty ku rrinte, u përshëndet me familjen e tij, vendosi që edhe fëmijët e vegjël t'i vinë t'i merrte me veti, sepse kujdesin nuk kishin aq shumë, se nishin mungesë pa baban. Muslimi e dinte atë çështjen e fëmijëve, vendosi që t'i merrte fëmijët me veti. Kur arriti Muslimi në Kufë, njerëzit e pritin me duar hapur. Kishte respekt se ishte bir i fisit Hashimi, gjak profetit. Betimin e ran Muslimi mbi 17,000 vet, ushtar të përgatitur mirë. Por guvernatorët e Jezidit ose Maviju që kishtë lënë me parë, si Ubejdillah ibn Ziyadi që ishte në Basra, kur po i dëgjonte se turmat një nga një përshkojnë të muslimi, ati nuk i erdhë mirë. Ju përgjeq Jezidit, halifës, tha se populli në masë po kthehet në anën e Huseinit a.s. Jezidi u hidhërua aqë tepër, jashtë mase, tha dhani urdhër, jeni katë jeni, çdo rrugë, çdo shtëpi, çdo vend ku gjindet, çdo përkras të Huseinit me Burgos, me edhe deri nëse kundështon diçka, mos kurseni edhe me heqin e kokës ti. Kur Ubejdillah ibn Ziyadi i thiri gjithë përfaqësues të fisëve, do të thonë kryetarët e fisëve në pallat, u sell aq ashpër tyre, saqë
u hap një frikë e madhe në viset e këtë kufës. Shumë nga ta dhe i burgosi. Dhe më thonë, i maltretoj atë shumë edhe i burgosi. Dhe më thonë, një numër që ishte me drejtësim në përkrahjen e muslimit, shumica u burgosen jetëm vetëm një pakic që e kishin dron nga qeveria e Ubejdullah ibn Zjadit që ishte i furnizum me informata nga Jezidi. Me shpijujt e Ubejdullah ibn Zjadit dhan urdhën që njerëzve që kanë lidhshmëri diçka me fisin Hashimi tha u adha një shumë të madhe të parave tha njerëz që mundi me i hetu që jenë në përkrahje në Husejnit tha me marë nga dalë me i përfituat e njerëz me i zbulu kush janë me i burgos dhe me i vra shumisa që ishin të afër në atë afër me muslimin, sepse muslimi ishte imshefur në shtëpin e Hani bin Urdhës. Hani bin Urdhë ka qenë një besimtar i fort dhe besnik i Imam Aliut a.s. Pasi u dha urdhë që me e zbulu, se ku gjindet muslimi, para se të gjinden, muslimi kishte një gjemat me cindra besimtar sa që në gjamin e kufrës kur falen me cindra besimtar isin si gjemat muslimi si imam ende pa u kry namazi kur dha selamet e fundit e namazit pa në onën e djath që qërë dhe në onën e majt prej cindre vete u panë vetëm 12 vjetë, 12 vetë nga pësintartë. Më thonë ata që e kishin pritë muslimin me duar hapur dhe që i kishin dhënë bejatin dhe që i kishin shru letra Husejnit a.s. kur sa që ato letra atë shumë të inkurajoshin, më thonë që sa ma shpejt në anë. Mirë po, ata njerës që e bën atë gjest në Kuranin e Shajt në surën El Beqare 2 dhe 3 shkruan se a menduan ata se Allahu nuk do t'i vej në sprov më thonë Allahu Gjeleshanehu me njëher me ajetin e ti ka parapa se kokë si njërës më thonë ata që e dhanë betimin e letrët, e e prunë, më thonë, edhe muslimit e pranun si udhëhec në atë kohë, si zëvend si udhëhec në atë kohë, për deri sa vinte Imam Huseini, dhe më thonë, në atë momente, ajeti i Kuranit, dhe më thonë, vlenë për ata njerës që e lanë vetën. Për deri sa u përcelë, deri të shpia aty ku muslimi, ishte imshefur, u përcelë me në fund vetëm me tre vetë. Po disë si Ubejdullah ibn Zjadi e zbuloj shtëpin se ku gjindet muslimi i mshefur. Muslimi mor një ushtri shumë të madhe e rrëthuan shtëpin. Muslimi nuk pati tjetër nuk dalje. Nëzore shpatën, dul dhe të luftoj me ta. Pse nuk e kishtë ndërmen që të dërzohet të ndër. Kishte urdhën edhe imamin që ta zbaton ligjin me të vërtet, ashtu si Allahu Xhaleshanehu. Me një trimëri të madhe, një shumë nga ushtarët muslimi i vrau, por me mashtrime djallëzore që i kanë si zakonisht ushtarët, si atëre, si tash që i bojnë të njëjtët vepra, sepse trimërien ku nuk e kanë posedu, asë nuk e kanë të rëshygu, asë që e kanë. E plagun muslimin, e ledhen, e morën dhe e quen në palatin e Ubejdullah ibn Zjadit. Ubejdullah dhe urdhen që mbi kulmin e palatit
ta ngrisin dhe ta shojnë poshtë. E bënët gjest, morën muslimin të lidhur, e hypin bëri kulem dhe e shumë poshtë. Kur Ramus muslimi poshtë i vdekur, morën trupin e ti të zvarur në për rrugë, të engrej, për ishte qëllimi vetëm e vetëm e hap frigën në popullat, se nëse dikush është përkras i fizika shimi, do ta e përjetoj të njëjtën rast si muslimin. Me atë gjest dhe me atë vepër të shëmtuar nuk u ngopën, morën trupin e muslimit e prenë në pjesë-pjesë, në zhdisa copa, në gjymtyrë të trupin i kanë ndarë në zhdisa pjesë, i kanë ngullë për shtiza dhe në çdo portë të hymjes të qyteteve kanë vendosë ka një pjesë të trupit e muslimit, trupit shajt, në thonë një pit të Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kur ndodhi kjo punë, beduinët që bëshin tregti ishin edhe spiuj në dy anët. I shkoi urdhri Imam Husejnit alayhi salam se muslimi u hra barbarisht, por ishte shumë vonë, sepse Husejni vetë ishte në rrugës për në Kufe. Kur dëgjoi Jezidi dha urdhën Ubejdullahit, tha që çdo rrugë që merr që e lidh me Kufën, me e bloku me ushtarë. Kështu që Imam Husejni a.s. nuk arriti me shku deri në Kufe nga rrugë që ishin blokume nga ushtria e Jezidit Malkum, arriti në një krahin të quhet Nejneva. Nejneva edhe sot quhet, dhe më thonë është vend i askujt quhet në gjuhën shqipe, Nejneva. Nejneva, kur Husejni a.s. arriti në tokë dhe u quhet një stuhi, Zenebi a.s. nisi si në frikë, tha ja Husejni, tha unë kam frikë, si qka pëndohë. Por sa vendosi komën, Husejni shdrypi për kalit. Qiti komën tokë, stuhia, edhe më shumë, u bo edhe ma madha dhe ma të mërshme. Tha, o ju, Husejni a.s. që kishtë me veti disa njërës, tha, o ju që i njëhë një këtu vise, si quët, tha këtë vend, tha ja Husejni, tha këtë vend, tha quët Nejneva. A mos duhet këtë, tha, edhe një emër tjetër, tha po, këtë vend të thiret Kerbela. Husejni a.s. me njëherë ju kujtua fjala e gjyshit ti Muhammedit sallallahu alaihi wa alihi wa sallam që i kishte treguar për para se ku do të vritet Imam Husejni alaihi salam. Husejni alaihi salam me një herë i tha edhe Zejnepës edhe të apër për tjene, ky është vend i tha ku unë do të bëhem shërit. Wa alaihi wa sallam. Por sa ngreju qadrat Husejni alaihi salam për familjen e vetë, u vendosën aty në atë tokën e Kerbelas, të nesërmit hërë Riahiu që ishte një trim i njoftën, kishte marrë urdhën nga Ubejdullahi që çdo rrugë që ju këputet që të kenë në lidhshmëri me ujin, Ubejdullahi atë shumë e kishe shtrëngu hyrin që mos të bëj asë një leshim, asë me femit. Po sa arriti hyrë Riahiu pranë Kerbelas, erë dita, erë koha e namazit, Husejni a.s. debatojke me palen kundështare, sa që fjalët e Husejnit i inspirun njerëzit atë shumë, janisi me hyrin në lidhje me letrat, tha, o hyr, une
nuk kam ardhur për çështje personale këtu, por kam ardhur për një çështje islame që vet populli Kufës më kanë ftuar këtu. Unë nuk kam ardhur një der xhakun dikujt, ose më marr pasurin dikujt. Por këta më kanë ftuar. Hyri tha, ja Hussein tha, unë nuk jam në lidhje me këtë djeni të letrave. Hussein a.s. i nxorri të letra dhe po i lexon Hyri, shumica ishin nga të pranishmi që i kishin shko edhe shpata kundër Husseini. Thonë njerëzit që kanë shkru letra, ishin rështu si ështëtar kundër i Muhamedit a.s. Thuat një fjalë që i kanë thonë Husseinit, ja Hussein, na me zemër jemi me ty, kuse me shpata jemi kundër te jemi. Husseini tha, unë nuk e kuptoj, tha këtë, është e pakuptimshme në kjo. Tha ju vetë me kini ftu, tha ja Hussein, ashtu në kanarë rrëthanat gjendja se pa tjetër duhet të luftoj me ty. Mirë tha, nuk është problem. Tha me tregoni tha, a mësë ju kam marë unë juve pasurin prap një më mësi. Mësë ju kam bështë të ishka. Jo. Hyrje, Allah mbeti knaqën me të me trup të bekuar prej fjallëve të imam Husseinit, vendosi që t'i ndimoj imam Husseinit a.s. dhe karavanit që këshin bejtur, i lejoj deri të lumi u Ifrat që t'i furnizon edhe me uj. Kur Ubejdullah i dëgjoj këta lëshime që i ka bëhë Hyri, e dërgoj një ushtar për me edit arsyen pse Hyri e bëni këtë gjest. Kur erdha i ushtarit i dhe po i drejtohet Hyrit me ato fjalë që kishte prej Ubejdullahit, tha, o Hyr, ç'është puna jote? Tha, po, unë, tha, nuk kam guxim të luftoj kundër birit Fatimit e Zahra, sallallahu alejha, birit e alimur të Zas. Si mund, tha, unë që të dalë para Allahu xhaleshanuhu, kur unë me dorë time të aderdhi gjakun e Muhamedit, unë në ditën e gjykimit të jemi humbë. U këthyn fjallë jezidit, ju këthyn fjallë ushtarit e Ubejdullahi e din të mirë trimerin e Hyrit, nuk dën të aqlet dhe e humbë. U shtë mëndu e mënyra dhëllprake, i ofrej një pasuri shumë të madhe Hyrit. Prap u këthy, ushtarit tha, okej, përësin prej guvernatorit se me një shumë, se me thonë një miliona derhem në të ko, Hyri tha, si mu i tha une me shqit gjenetin, ose nuk djet apo gjenemin, po përda si mu i tha une me shqit gjenemin për përsëri e me derë gjakun e më mësejnit të lejtë salam. Nëse une e shes me këto parë, a mos mu i me e ble, parajsem, jo, në atë mënyrë vendosi Hyri dhe kaloj në anën e më mësejnit. E Muhamedi a.s. mbeti i knaqur me gjestin e Hyrit. Të ndërrua vëllazër, pasi është ku edhe e namazit, unë e vendosët që shumë shkurt i shala, ditë tjere, më thonë, si nesë, mas nesë, ditë tretë, të katër në radhë, vendosim që të vazhdojmë, që mos të bëjmë edhe monotonë, sepse njerëzit më të vërtet kanë edhe dëshiren që me i ngu ligjeratat tjera si të vëllavët Basam ose të kush është tjetër në radhë, që unë muslimar ko me ka që shalla për përfëndoj nesë kismet në emët Allahu Gjelshanuhu do të vazhdoj me trejt po këtu në këtë temë kumbetëm. Assalamu alaikum ja Alel Husein wa ala Ali ibn Husein wa ala Ashab Husein wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu salli ala Muhammad.